Që është e vërteta, gjithçka është por buxhet zhvillimor nuk është, sepse vetë kategoria e parë e strukturës buxhetore ku 44.9% është në subvencione, do thotë këtu nuk ka zhvillim. Këtu ka ndihma sociale, këtu ka mbijetesë ekonomike jo por sociale për kategoritë të cilat realisht edhe i meritojnë, por fatkeqësisht do duhet ta meritonin zhvillimin ekonomik dhe investimet kapitale, vendet e reja të punës, mos ikjen e qytetarëve, mos ikjen e profesionistëve dhe ky buxhet vetëm se do të vazhdoj largimin e trive. Por pa elaboru shumë buxhetin, po i kthehem fjalëve të fundit kabinetit qeveritar që i ndëgjova për çmimin e grurit dhe për pagën minimale. U lavdruan për pagën minimale të cilën e kanë arritë me miratu me strukturat më kriminale të mundshme dhe terroriste, me Radoj Qiqin dhe i kanë lënë jashtë kategoritë të dalura nga lufta. Pikrisht ky ministër dhe ky kabinet qeveritar, tashmë kjo është e njohur publikisht. Po i ndjeva edhe çmimin e bezës së grurit. Ju lutem ky ministër dregon, nëse është kështu siç tha ministri, si çmimi i grurit në bezë është që nga pandemia deri me sot i pandryshueshëm 0.21 cent, si ka mundësi që ju gjatë mandatit tuaj në 2022 gjatë pandemisë keni bler çmimin e grurit 48 cent minimalisht me siglën sekret shtetëror. Pra, ju lutem, tregom, a është 21 cent, a është 28 cent çmimi i grurit, dhe nëse po, është bezë kështu, pse atëherë blejt 28 cent çmimin e grurit, dhe i cili kur nuk erë në Kosovë, asë në sasi, asë në cilësi, dhe nuk e dim asë sot si ka përfundu kjo aferë. Besoj, kryeministër, duhet në adhjap një sharem, s'po këtë për çmimin, se për sasin dhe cilësin, tash më dije të rgonë e tjera po miren me këtë punë. Pra, cilë është çmimi i grurit që e këni bleja të herë dhe sot për bleni? Apo kryeministër, pse nuk erë në rezervat asë 2023-ën? Asë 2024 se ke bleja asë 1 kg grurë, i ke parapon bugjet dhe je lavdru tash një vit kër e ke pru bugjetin që e ke dëfishu bugjetin e rezervat të trore. Pse se ke bleja asë 1 kg? Pse s'ka orë voj, kryeministër? Pse s'ka orë si qeri, kryeministër? Pse kryeministër rezervat shtetërore nuk t'ka në ardhas një dhe sot nuk në raportove dhe nuk e përmene e kin linë bugjetore për vitin 2025? Kryeministër fole për energjin, nuk do të dëshiroja të ndëgjoj duke folur ju për energjin, sepse ke argju mbi 10 miliardi euro mjetë, minimalisht 10 miliardi euro për subvencionin dhe mbështetje strukturave ma ju profesionale dhe kesh me thonë deri tek strukturat korruptive që të rrethojnë. Kanë dalur dhe vazhdojnë të dalin rrjedhje paras për energji, kryeministër, në dy linja. Një, e ke ngritë çmimin 120% dhe dy, i e kthy përsëri me buxhet konsoliduar shtetit i ke subvencionu. Kryeministër, kjo nuk është zhvillim ekonomik. Asë 1 MWh energji elektrike për 4 vite rresht nuk e ke rritë kapacitetin prodhus. Ke hargju ofër miliardi me nëse i shtime dhe ato tjera që i ke pagu për verin dhe pjesën tjetër. Kryeministër, këto janë shifra reale që i ti ki shkru me dhe i din. Dhe një ditë është mirë me në raportu.